Let's see, Godin! Ska se vidi në vetë komplekse, pukle, dhe më pas me në qërdikime. Kilo dhe pinë, në stacioni i parë. Unë dua t'ju përgëzoj për kurajën që ka treguar gjithë se cili prej jush duke i hyrë kse rrugë, që e dini se sa e mundimshme do t'ishte. Dua t'ju përgëzoj po ashtu që i qëndruat asaj me guxim deri në fund, sepse nuk duhet harojmë, vetëm një numër i vogël efektivësh arrin ta çojnë atë deri në fund dhe ata janë vetëm më të mirët e më të mirëve. Edhe i tillë është edhe rasti i 8 djemve që bëhen sot pjesë e beretave vishnje. Ju jeni zyrtarisht pjesë e një elite të forcave të armatosura shqiptare dhe të NATO-s. Sepse certifikimi që keni marrë njihet nga çdo ushtri anëtar aleancës dhe secili prej jush mund të marrë pjesë si i barabartë me kokën lartë krah për krah me homologët amerikan, britanik, gjerman, italian, turq, në çdo mision dhe ndërhyrje ku do të na therrasë në të ardhmen angazhimi që kemi marrë kundrejt aleancës. Jemi angazhuar për një ushtri profesioniste, me ushtarak të trajnuar me standardet më të larta, por edhe me ushtarak që marrë një trajtim shumë më të mirë nga i që kanë sot, sepse në fund të ditës, zemrat e forcave të armatosura janë djemt, vajzat, burrat dhe gratë në uniformë. Prandaj kjo është sfida jonë më e madhe, pra një trajtim më i mirë, në qoftë se duam që forcat e armatosura të mbledhin të rinj, gjithnjë edhe më talentuar dhe më të zotë. Në spërmarë që fitikate së kursan do që pa qitët. Shumë urime. Suksese. Në që berë Republikës së Shqipërisë. Në që berë Republikës së Shqipërisë. Kadi! Tu! Kapuça! Iq! Bareta! Mur! Forza speciale! Forza speciale!